أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فالندريمة ذا الأفدريمة إتكوين الله عز وجل صلوات ذا سلامة بيغامين صلى الله عليه وسلم باشا ذا مشيل الله عز وجل قوف بتا mbi familjen e tij, mbi shokët e tij sinqer besnik dhe mbi gjithë ata që pasojnë deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, të nderuara motra, të nderuara xhiruese dhe xhiruese, jemi në ligjëratën e 18 me radhë të këtij muaji të bekuar Ramazan në ciklin e ligjëratave në syfyr dhe kemi përzgjedhur që të flasim rreth sureve të fundit, nga sa janë sure të shkurtra që përmbajnë vete mësime madhështore dhe që janë sure që praktikojnë më së shumti nga besimtarët dhe xhamati namazfalës. Me shpresën e Allahut Azza wa Jell që do të kenë dobi dhe mirësi këto ligjërata dhe me shpresën e Zotit xhallahu ala që besimtarët kur ta falin namazin pas dëgjimit dhe mësimit të këtyre sureve përmes dhe mësimeve nga këto sure, do ta falin namazin pak me më shumë përkushtim edhe me dashuri dhe vullnet të madh, duke e ditur ku përkthimin e këtyre sureve dhe kuptimin e tyre. Jemi në ligjëratën e dytë me radhë të surës Maun, pra prej 10 sureve të fundit, ku Allahu Azza wa Jall tha ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, pra a ke parti o Muhammed ai i cili e mohon pra ditën e vërtet, ditën e ringjalljes. فذلك الذي يدعو اليتيم si pasojë e këtij mohimi ai pastaj rebelohet edhe e nënçmon jetimin edhe refuzon jetimin, nuk jep ushqim. Wala yahuddu ala ta'am al-miskin, dhe i tilli për shkak mos besimit të tij ndaj ditës së llogarisë për Allahut Azza wa Jall. Ajeti i tretë, pra as nuk nxit të tjerët me dhon bamirësi, pra ndaj të varfërve as vet nuk bën bamirësi. Wala yuhaddu ala ta'am al-miskin fawailul lil musallin. Mjerat edhe mirë për ata të gjithë të cilët e falin namazin, por alladhina hum an salatihim sahun, që janë të pakujdesshëm ndaj namazit të tyre, duke e falur në momentet e fundit të daljes së kohës së tij, apo edhe pasi që namazi ka dalë nga koha, ata pastaj e falin. Alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yura'un, edhe ata që ndaj namazit të tyre pra bëjnë syfatësi edhe nuk e falin për hir të Allahut Azza wa Jall. Wa yamna'un al-ma'un, pra edhe e ndalojnë ata të cilët domthon kanë nevojë për diçka, ai domthon as nuk ndihmon, por edhe merr pjesë në ndalimin edhe në nxitjen e tjerëve që mos me dhën pra bamirësi edhe mos me bë mirë. Normalisht kjo sure e shkurt, por që në veten ngërthen mësime të mëdha. Prej mësimeve i kemi veçuar disa prej tyre në ligjëratën e parë, ndërsa tash vazhdojmë në ligjëratën e dytë me mësime dhe porosi nga kjo sure e shkurtur, por që tregon për disa njerëz të cilët e mohojnë ditën e ringjalljes, ditën e llogarisë para Zotit xhallahu ala, dhe disa njerëz të cilët kanë disa veti, të cilët veti u përkojnë munafikëve dhe dyftyrshëve. Andaj lutim Allahun xhallahu që Allah mos na bëj për tyre. Mësimi i radhës është, megjithse kjo sure Maun, pra ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, është e shkurtur, e flet pra për përkushtimin e shtirur, të cilën nuk guzon muslimani ta bëj, dhe konsideron se me ndihmu atyre që janë në nevojë është kusht fundamental i besimit, ashtu sikurse është kusht fundamental i kësaj feje falja e namazit me përpikëri të plot, me përkushtim të plot. Dhe normalisht që ka dallim edhe mes namazfalësve, nga se disa prej tyre e falin namazin me përkushtim të plot, disa prej tyre kanë mangësinë në namazin e tyre, disa prej tyre pra nuk falin hiç, disa prej tyre shtiren në namazet e tyre. Andaj surja Maun i kursionon ata që e pengojnë bamirësinë dhe ndihmën për ata që kanë nevojë. Dhe prej cilësive të dyftyrshave hipokritëve që i ka cekë Allahu Azza wa Jall në Kur'an, janë se ata domethënë
alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli. Pra ata të cilët treguan koprac vetë me veprimet e tyre, treguan koprac në pasurinë e tyre, wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, edhe i urdhërojnë njerëzit me u tregu koprac, i urdhërojnë pasanikët e tjerë që mos me janë gjitë dorën të varfërve, mos me janë gjitë dorën jetimve, nga se sipas atyre kjo pasuri që këta e kanë fitu është nga djersa atyre, nga mundi i tyre, edhe ne qysh kemi fitu, duhet edhe jetimi edhe të varfrit me për vjel kratë me punu dhe me fitu sikur se ne. E këta kanë haru se kjo pasuri është pra begatin nga Allahu Azza wa Jall për ta, mirë po njëkohësisht është sprovë. Ose Zoti xhallahu ala dëshiron që ata t'i afrojnë Allahut përmes bamirësisë, ose Allahu Azza wa Jall pra nuk i bën prej bamirësve, por prej koprazve në mënyrë që tu ashtoj atyre dënimin. Andaj alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl. Ata të cilët pra treguan kopraz vet, mirë po edhe i urdhërojnë njerëzit të tjerë me bë kopraci. Mirë po me yabkhal fa inma yabkhalu an nafsi. Ai cili bën kopraci, pra të tillët pra bëjnë kopraci për veten. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Ka thënë Allahu Azza wa Jall, ata të cilët e ruajnë veten e vet nga kopracia, pra të tillët kanë me qenë të shpërtuar nesër për Allahut Azza wa Jall. Andaj kujdes i nderuar agjërues dhe agjëruese, nëse ti s'ke mundësi me bo mirë, nëse ti heziton me bo bamirësi, atëherë s'paku hesht, s'paku mundohu mi nxit të tjerët me bo bamirësi, edhe s'paku mos u bon shkaktar që me u privu vllau jot, motra jote, kushia jote, i afërmi jot nga ndonjë bamirësi për shkak fjalëve të tua jo të mira. Pra nëse s'ke mundësi me bo qels i hajrit, s'paku domthon mos u bon qels i sherrit, por bon mbyllës i sherrit. Nëse s'ke mundësi dhe tregosh kopras vetë me kontribuën këtë çështje, ata nxitët e tjerët edhe domthon ndihmoj atyre s'paku fizikisht nëse jo domthon në aspektin financiar. Pra surja Maun, kjo surë që jemi duke fol, i kërcënon ashtë për ata të cilët pengojnë bamirësinë përgjithësi, edhe i pengojnë të tjerët me i ndihmu ata që kanë nevojë, qofshin nëse i kanë familjar, edhe nëse i kanë pra kojshyt të tyre nuk i kanë nga afërsia e gjakut, afërsia farefisit të familjes. Gjithashtu kjo surë aludon për vërtetimin e besimit në ringjalljen, se do të ketë shpërblim edhe në dëshkim. Normalisht kjo surë tregon për njerëzit negativ, personalitete negative, të cilat personalitete bojnë punë këqija, edhe nuk bojnë punë të mira për shkak se nuk besojnë në ringjallje, nuk besojnë në ditën e llogarisë, nuk besojnë se do dalin një ditë para Allahut Azza wa Jall, edhe do të shohim pra se çfarë kanë vepruar nga veprat e tyre. Për atë arsye Allahu Azza wa Jall thotë: "Iqra kitabak, kafa bi nafsika al-yawma 'alayka hasiba." Ja ku e ke librin tënd të veprave, pra lexoje edhe shiko sa ke bu mirë, ke bu keq, edhe ti je mjafton që je llogaritës i vetvetes sonde. Gjithashtu Allahu Azza ka thënë në surën Kaf, pra wa talal mujrimina mushfiqina wa wudi al-kitab, pasi që të vendoset libri, do të shohësh njerëzit e humbur të numçarët, mushfiqina mimma fi. Pra kurashtar se a thua vallë në këto libra apo në këtë libër çfarë mund të gjendet, mushfiqina mimma fi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha al-kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Dhe Allahu Azza thot, pasi që ata janë kurashtar, mushfiqina mimma fi, pra ta shohin se çfarë kanë këto libra, edhe në këtë libër wa yaqulun, pasi që të hapat libri dhe të shohin se çka ka të regjistruar, ma li hadha al-kitab, çka puna me këtë libër që duhet të ka, la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, nuk paskalon se në dunja pa shkru, as e madhe e as e vogël. Wa wajadu ma amilu hadira, pra të gjithë kanë me gjithë para vetes së tyre se çfarë kanë vepruar në këtë dunja. Wala yadhlimu rabbuka ahada, dhe Allahu Azza wa Jall nuk i bën padrejti askujt subhanahu wa taala. Andaj ata të cilët e mohojnë ringjalljen do të parafaqohen me këtë çështje, edhe do të dalin para Allahut Azza wa Jall, do ta shohin realitetin, pra do të lypen më kthim rapa, mirë po një gjë e tillë nuk do të mundsohet, nga se përgjigja do të jetë negative nga Allahu Azza wa Jall, nga se Allahu u bën madje se ju se keni për një dhe këtë kërkesë më kthim rapa, nga se ju jeni të atill që edhe me ju kthim rapa prap vazhdoni në atë që keni qenë në të kaluarën. Dhe kjo sura pra aludon në vërtetimin e besimit në ringjalljen dhe se do të ketë shpërblim dhe ndëshkim. Dhe kjo është
drejtësia absolute e Allahut azza wa jall, nga se mos ishte bota tjetër, mos ishte xheneti, xhehenemi, mos ishte shpërblimi, ndëshkimi atër, cila do të ishte esenca e kryerjes së veprave të mira, cila do të ishte njësia matëse e dallimit mes njeriu të mirë edhe njeriu të keq. Krejt këto gjëra i kalon Allahu azza wa jall ndëshkimin, shpërblimin ditën e llogarisë, vetëm me na bëmë di Allahu azza wa jall se Zoti është i drejt absolut dhe se ai i jep hakun çdo kujt. Fa me ya'mal mithqala dharratin khayran yarah. Kush ka bën një punë të mirë të vogël, sa grimca atomi qoftë ajo është hajër për të. O me ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Pra nëse ka bën një të keqe, pra edhe ajo është, edhe atë ka me gjetë para Allahut azza wa jall, dhe është normal sherr për të. Dhe Zoti xhallahu ala është drejt dhe ka thënë: "Wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamah fala tudlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin." Ka thënë Allahu azza wa jall, ditën e gjykimit do të vendosim peshore, mizan, llogaritës. Pra, wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamah fala tudlamu nafsun shay'a. Pra, nuk kemi bërë padrejti askujt. Wa in kana mithqala habatin min khardalin atayna biha wa kafa bina hasibin. Pra, edhe nëse ajo e mirë, ajo punë është sa grimca atomi, kemi me sjell atë para Allahut azza wa jall në mizan, në peshore, edhe mjafton që ne jemi llogarisë, nga se Allahu azza wa jall nuk i bën padrejti askujt. Pra, wala yadhlimu rabbuka ahada. Allah nuk i bën padrejti askujt. Wa ma Allahu yuridu al-ibad. Fa Allahu azza wa jall, tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq. Këto argumente, këto sqarime, këto çështje që po t'i sqarojmë ti o Muhammed dhe popullit tënd janë argumente të vërteta, dhe se Allahu azza wa jall pra nuk i bën padrejti askujt prej robërve të tij. Dhe se Zoti xhallahu ala do ta llogarisë çdo kënd pra sipas asaj që ka vepruar, dhe secili do të jap llogari për Allahut azza wa jall për çdo gjë që ka vepruar. Gjithashtu Allahu azza wa jall i ka cilësuar dhe besimtarët dhe dy fytyrshit me katër kooperaci, me katër atribute, të cilat atribute nuk guxojnë të jenë prezente tek besimtari musliman, të cilat janë atribute negative. E para është kooperacia, nga se zakonisht ata të cilët nuk shpresojnë në shpërblimin e Allahut, ata të cilët ju ndashurun kanë dunja, e kanë harruar Allahun azza wa jall, të tillët pra nuk shpresojnë në shpërblimin e Allahut azza wa jall, dhe si pasojë e kësaj mos shprese, të tillët pra gjithmonë hezitojnë edhe ngurojnë me dhon sadaka rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Pra arsye prej cilësive të jo besimtarëve edhe cilësive të munafikëve do të thotë është se ata pra janë kopras, edhe i urdhërojnë të tjerët me bë kooperaci bile, shpesh ali gjejmë ata që tallen me besimtarë të cilët ndoshta si kanë kushtet sikur ata financiare, megjithatë gjejmë prej besimtarëve që ndoshta jep sadaka një vezë, ndoshta një kuti hurma, 80 cent, edhe kështu me radhë. Këta domthon leje që nuk bojnë bamirësi, leje që nuk urdhërojnë të tjerë për bamirësi, nuk nxitnin, por edhe i ndalojnë të tjerët me bo bamirësi, edhe bojnë hajgare me muslimanët të cilët janë të varfër, por që e dinë që të Zoti vetë shpërblen për këtë bamirësi dhe japin ndoshta sadaka dhe vetëm një vezë, por këta tallen me ta vetëm që mos milon me dhon bamirësi. Andaj bamirësia është prej virtyteve të larta besimtarit, është prej moraleve të kërkuara në Islam, është prej gjërave që aludojnë pastërtinë e zemrës njerëzore, aludojnë pastërtinë e zemrës dhe të shpirtit të besimtarit, dhe aludojnë që ky njeri domon e ka mundur egon e tij, xhelozinë e tij, e ka mundur kooperacinë, edhe i jep vëllezërve dhe motrave të tij pra nga ajo që i ka dhënë Allahu azza wa jall. Pra arsye Allahu subhanahu wa taala ka thënë: "Wa ahsin kama ahsana Allahu ilejk, wa la tabghi al-fasada fil ard, inna Allaha la yuhibbul mufsidin." Pra, dhe bë mirë ashtu siç ka bëu mirë me ty Zoti jot. Pra, wa ahsin kama ahsana Allahu ilejk, wa la tabghi al-fasada fil ard. Dhe mos u bë njëri shkatimtar në tokë, duke përhapur mëkate, duke i pengu njerëzit me bëu hajër dhe mirë. Inna Allaha la yuhibbul mufsidin, nga se Allahu azza nuk i don fesaxhit, edhe ata që rriten dhe jetojnë dhe vdesin duke bërë fesad në tokë, duke i përçar njerëzit edhe duke i pengu njerëzit që dëshirojnë me ia bëu hajrin të mirën vendit ku ata jetojnë edhe shoqërisë tyre. Andaj, nëse spaku s'ke mundësi me kon bujar, spaku hesht ose spaku nxitit të tjerë me bëu një gjë të tillë. Wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika hum muflihun. Kush e ruan veten e vet nga kooperacia, pra të tillët pra do të jenë të shpëtuar. Për atë arsye ka zbritur ajeti në lidhje me Talha ibn Ubaidillah. Pra,
të cilët Talha i cili domthon ka sakrifikuar me gruan e vet, e kalon veten keq, familjen vet keq, domthon edhe fëmia keq, vetëm e vetëm me boba mirësi, edhe mos me lënë musafir keq mundi, edhe Zoti xhallahu ala ka shpall ajet për ta dhe tha wa yuthiruna ala anfusihim wala kana bihim khasasa. Pra ata sakrifikuan shumë, e harrun veten e vet, gruan, familjen, edhe kështu marrë fëmia, pra wa yuthiruna ala anfusihim, elan veten keq, ولو كان بهم خصاصة edhe pse ishin shumë të nevojshëm për ato ushqim, mirë po domthonë vetëm e prit mysafirin mirë, më u tregu ba mirë se bujar, ata lën veten keq edhe kështu Zoti xhallahu ala shpall edhe për ata, pra që do të lexojë deri në ditën e gjykimit, dhe Zoti xhallahu ala ka buzëqeshur me veprimin e tyre, nga se një gjë e tillë nuk e bën veç ai i cili e shpreson ditën e llogarisë edhe ditën e takimit me Allahun azza wa jall. Andaj prej cilësive të besimtarëve që i ka thënë Allahu azza wa jall në këtë sura është e para është kooperacia, pra që është gjë e shumtuar, është ves i keq edhe nuk bën të jetë prezant tek besimtari. Gjithashtu prej çështjeve të jo besimtarëve, prej çështjeve të dyftyrshave është lënia e namazit. Pra ata ose e lejnë tërësisht namazin siç bën jo besimtarët që nuk falen, nga se kushti i pranimit namazit është shahadeti, Islami, ose ata domthon e falin namazin në kohën e fundit daljes kohës, ose presin me dal koha edhe falin. Për fat të keq, kemi shumë besimtarë që janë neglizhent karshi namazit, karshi këtij ibadeti madhor në Islam, që është ibadeti i dytë më i erë i kërkuar nga Allahu azza wa jall pas shahadetit, andaj besimtarë musliman nuk e neglizhon, por e falin kohën e tij, nga se prej cilësive të besimtarëve është inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Pra namazi është për besimtarët në kohën e caktuar, po flas për besimtarët elitën e zgjedhur për Allahun azza wa jall, kurse dyftyrshët domthon zakonisht quhen me përtasi namaz, edhe zakonisht e vojnojnë namazin edhe nuk e përmendin Allahun azza wa jall. Për arsye tha Allahu xhel wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Pra kur quhen me fal namazin, pra munafikat e dyftyrësh quhen me kooperaci, edhe me dembeli, edhe me mërzi, se nuk kanë qef me kry këtë ibadet madhor për Allahun azza wa jall. Andaj idhujtarët nuk e falin namazin fare, kurse ka pi hipokritëve, ndoshta pi besimtarëve që janë sprovuar me këtë çështje që zakonisht janë label ndaj namazit, edhe e lojnë namazin kohën e fundit, ose e presin edhe me dal, edhe me fal namazin pastaj më vonë, Allah i na ruaj. Pastaj cilësia e tretë që ka përmendur Allahu azza wa jall e hipokritëve dhe jo besimtarëve në këtë sura është syfacia, se ata domthon zakonisht i bojnë punë me syfaci. Dhe Allahu azza wa jall ka thënë qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Pra këtë këto punë i bojnë, quhen me fal namazin, vetëm që t'i shohin njerëzit, edhe ta shohin se këta po falen, edhe janë të kujdesshëm ndaj namazit të tyre, e përmirësojnë faljen e namazit, e zbukurojnë faljen e namazit, vetëm që njerëzit të flasin për ta se këta po falen, edhe sikur se sa bukur po falen. Por realisht ta kanë filluar me fal me përtasi, edhe jo me vullnetin e madh që duhet me pas muslimani kur del para Allahut azza wa jall dhe kur lidhet në namaz, domthon del para madhrisë Allahu subhanahu wa taala. Andaj këto janë hipokritët, këto janë domthon dyftyrëshat të cilët e bojnë gjë të tillë, pra e falin namazin me kooperaci, edhe çka më keqë yurauna an-nas, pra e falin namazin vetëm me e fitu shikimin e njerëzve, pëlqimin e njerëzve, wala yadhkuruna Allah illa qalila. Edhe cilësia tjetër thot Allahu azza wa jall është se ata nuk e përmendin Allahun azza wa jall, bile e përmendin shumë pak, edhe kaner edhe fare hiç. Andaj kur e përmendin Allahun azza wa jall, ata përmendin kur janë në mezhlis, në sofër, në iftar me muslimanët, me njerëz të devotshëm, edhe ata munduan me u bosita dhe me u duk, vetëm njerëz me fol fjalë mira për ta, ose pra si rrin namazit gati, ose e falin shpejt dhe shkel shko, kurse kur rrin me ndonjë mezhlis, ndonjë iftar ku ka musliman devotshëm, që e falin namazin me rregull, që e falin namazin me devotshmëri dhe ngadal, edhe ai bëhet i tillë, pra vetëm njerëzit më thonë se ky domthon po fal ka mirë, bukur, edhe kis po lej ka namazin. Edhe e fundit që ka thënë Allahu azza wa jalla prej cilësive të hipokritëve në këtë sura është cilësia 4, mosdhënia e zakatit. Pra hipokritët zakonisht ata që bojnë syfaci, pra kur ti preksh në xhep, kur ti preksh në parë, ata domethën rebelohen edhe nuk e japin zakatin. Ose arsyetuan me një arsye që nuk pranohet në Islam, se unë kam dhënë sadaka shumë brenda vitit, andaj keq se sadaka po bëj niyet zakat. Jo, kjo është veti
mirë po zakati duhet që me plesu një vit edhe me arrit shumën e pareve në atë vit që pastaj më të bo obligim zakati. Dhe është prej shtyllave të islamit, pra se ka pasat e hipokrit mas vdekjes së pejgamberit që menxit që kanë prit mazi ka dek pejgamberi edhe kanë thënë që tashmë pejgamberi ka vdek edhe na nuk po japim zakatin, por Abu Bekri kur i ndëgjoi këta zëra doli dhe tha që mashallahu ai i cili domthon po flet në këtë formë, këtë mënyrë, pra kemi me luftu me të derisa t'ja marrmi hakun e fukarave që fjala për zakatin dhe domthon e obligoi të gjithë me dhon zakatin me dëshirë ose pa dëshirë. Pra atë si Allahu azza xal ka treg vetëm për ata të cilët ulladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wa la yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. Ata të cilët por nuk e japin zakatin e tu bojnë zakatin argjentin edhe pasurinë e tyre, edhe nuk e shpenzojnë në rrugën e Allahut azza xal duke e dhënë zakatin, ata rtjo Muhammed por gëzoi ata me një dënim të madh. Andaj prej cilësive të hipokritëve është sa aty me idhime domthon parja, idhime dora me shtin xhep, edhe idhimet për fat të kesh një pjesë e pasurisë me dhon, pra një herë brenda vitit për Allahun azza xal, kurse Zoti xhelalu ala i ka dhon familje që ndosh, i ka dhon shëndet, i ka dhon pasuri, por ai nuk është ndjenja që më ndo pasurinë e vet 2.5% edhe me ja dhon fukaras, Allahu na ruaj. Gjithashtu ka thonë ulemoja prej mësimeve nga kjo sure që aludojnë është se çdo zemër që është e zbrast nga besimi në ringjallje, shpërblimi dhe ndëshkimi është krijesa më e keqe dhe nuk ka dobi nga ajo krijesë njeri. Andaj ajo zemër e cila është larg rrugës Zotit, ajo zemër e cila nuk i friksohet Zotit xhelalu ala, ajo zemër e cila nuk shpreson në shërbimin e Allahut azza wa jalla, nga ajo zemër nuk ka hajër dhe mirësi. Për atë arsye pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka bëu dua që Allahu azza wa jall me rujt nga duaja e cila nuk pranohet edhe min qalbin la yakhsha, edhe me rujt Allahu azza wa jall nga zemra e cila zemra e cila nuk ka frikë nga Allahu subhanahu wa taala, nga sa ajo zemra e cila nuk i njeh Zotin e vet, nuk ka frikë Allahun azza wa jall, pastaj normal nuk e jep zakatin, nuk i friksohet Allahut azza wa jall, edhe nuk bën mirësi, nga sa realisht nuk i njeh Allahun azza wa jall, por ka zemra të cilat janë të sumura dhe Allahu azza wa jall ndoshta i ka volosur për devijim dhe kur të voloset zemra me devijim, ajo zemra pastaj s'ka hajër dhe mirësi sa tjetër në këtë jetë. Për këtë arsye ka thonë pejgamberi sallam, kur më katon robi i biri Ademit, i vendoset një pikë zezë në zemër. Nëse pendohet, fshihet pika, por nëse vazhdon me gjunohe, pra nuk fshihet dhe shtohen pika derisa të errësohet ajo zemër dhe errësohet tërësisht. Dhe s'ka vend në zemër drejta e nurit imanit besimit dhe kur të voloset ajo zemër mos pret hajër dhe mirë prej asaj zemër. Andaj njeriu bëhet krijesë e keqe kur rebelohet karshi Zotit vet, edhe nuk i rri obligimeve Zotit e xhelalu ala, edhe nuk i çon amanetet e Allahu subhanahu wa taala, dhe në këtë formë, në këtë rast bëhet krijesa më e keqe, edhe pse Allahu azza wa jalla ka nderuar si krijesë njeriu, edhe ka krijuar në formën më të bukur, mirë po ja që njeriu bëhet kryeneç, e harron Zotin e vet, e harron premtimin që ka marrë nga Allahu azza wa jall, ka harruar dhe harron që do dalën një ditë para Zotit vet, do të ballafaqohet me të edhe se Allahu do ta pyet se pasurinë që ta kam dhënë, a ke dhënë zakatin, edhe se obligimet që ti kam kërkuar, ai ke çu ato obligime vend, edhe ai ke kry amanetet e Allahu subhanahu wa taala. Andaj ajo zemër e cila është zbraz nga besimi në gjallë, është e volosur me devijim, është e rrësuar me gjunohe, me shirk dhe yudhëtari, dhe ajo zemër pra nuk pritet hajër dhe mirësi prej saj, ka sa ajo zemër më nuk njeh Zot, ajo zemër pra më nuk i friksohet Allahut azza wa jall, e kur nuk i friksohet Zoti xhelalu ala, pastaj nuk kryen vepra të mira. Gjithashtu ulemai kanë thënë për mësime është ndëshkimi, kërcënimi për ata që e neglizhojnë namazin dhe nuk kanë nder se në çfarë ku e falin namazin. Kjo është prej shenjave të hipokrizisë. Allahu na ruaj nga ky veprim. Për fat të keq, me këtë sprovë mund të sprovojnë edhe disa besimtarë të cilët tregojnë neglizhent ndaj këtij ibadeti madhor, tregojnë neglizhent ndaj kryes së këtij adhurimi madhor pranë Islam, namazit. Andaj i cili tregon neglizhent ndaj namazit, edhe nëse fal, i tilli është në rrezik të madh, i tilli apo të tillën e pret një dënim i dëmshëm nga Allahu azza wa jall, nga se namazi është momenti më i dashur për muslimanin, kur ai lidhet me Zotin xhelalu ala dhe kur ai e përmend Zotin e vet, edhe llogarit veten sikur se ka dalë për Allahu dhe pa fal këtë ibadet madhor. Andaj përderisa mundohemi, le të mundohemi ta përsosim këtë ibadet, nga sa është ibadeti më i madh në Islam, dhe nëse kemi punë mirë me namaz, me lejen e Zotit xhelalu ala, edhe të tjerat puna do të kemi lehtë. Përndryshe, nëse kemi probleme dhe ngjecje me namaz, pra edhe me të tjerat, pra kemi më pas probleme. Është për të çuditur se plesht të cilët janë edukuar në këtë formë që në mos milon sunetet, ata kur silojnë sunetet. Mirë po kur vjen ndonjëri me u fal, thot a goç, a kam gjuna nëse kur si fal sunetet. Unë nuk e di çysh bëhet kjo pyetje. Pra, kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka treguar shumë vlera të mëdha të suneteve. Pra, si ka mundsi njëri me këtë shëndet, me këtë elan për punë, për asine, me thonë a kam gjuna që nuk i fali sunetet. Pra, sunetet duhet më u fal,
nga se të gjithë jemi gabimtar dhe të gjithë nuk kemi mundësi me përsos namazin farz dhe sunetet na përsosojnë namazin farz. Andaj nuk bëhet pyetja a hin gjuna, por bëhet pyetja se si ta përsosim më mirë namazin. Pra ndëshkimi, kërcënimi i Zotit xhallahu ala është për ata të cilët e neglizhojnë namazin dhe nuk e kanë ders fare se çfarë ku e falin namazin. Pra ta syë Allahu xhallahu ka thënë alladhina hum an salatihim sahun. Pra mirë për ata të cilët falen. Allahu po thotë mirë për ata të cilët falen. Çka më bëu Zot për ata të cilët nuk falin namaz? Çka më bëu atyve? Mazi po thotë Zoti fawailu lil musallin, mirë për ata falen. E kjo fjala wail zakonisht janë në kërcënim, me dënim nga Zoti xhallahu ala, andaj mirë për ata të cilët falen. Qysh o Zot, edhe mu fal, edhe Allahu pi kërcënon këta që po falen me dënim. Alladhina hum an salatihim sahun, ata të cilët ndaj namazit të tyre janë të pakujdesshëm. Pra i falin namazet në kohën e fundit të kohës së tyre, ose edhe e lojnë namazin me i kalu koha, edhe pastaj e falin pas kohës, siç bëjnë disa musliman, të cilët thonë o gjendëruan kum qenë nga angazhuar tër ditën, edhe se kum fal as drek, as ikindi, as akşam, as asi, kum ardha shtëpi edhe për ne kum fal krejt. Ky i tilli rrezikohet me dënim nga Allahu azza wa jall. Pra ky rrezikohet që i bjen mend që duhet më fal. Po shkojmë bëu athinë që nuk e fal fare namazin këtë dunjë, çuçi ka ai punën para Zotit te xhallahu ala, edhe çuçi ka kusim ai me mendu veç, me ideal Allahu përpara e lemu me jetune me këtë mentalitet dhe me këtë çështje. Andaj ai i cili neglizhon namazin dhe nuk kujdeset për me fal namazin kohën e tij, Allahu ja ka thonë lemaja është një prej shenjave të hipokrizisë që ky person pra është tulisur me këtë cilësi të hipokrizisë, Allahu na ruajt. Gjithashtu ka thonë dietarët, besimi është valla i pandashëm i drejtësisë dhe i përmbushjes së nevojave të atyre që janë nevojtar. Kurse paganizmi i dhujtaria është vllai i egoizmit, mos tolerancës dhe arrogancës. Dënimi do të takojë atij që ha pasurinë e jetimit, që në vlerëson jetimin e në çmon dhe nuk jep të drejta që duhet t'i gëzoj jetimin. Andaj kjo fe islame na jep neve udhëzime dhe mësime se duhet muslimani të jetë i drejtë. Dhe duhet besimtari musliman të ndihmoj nevojtarëve. Pra, jo të sillet me ta në mënyrë egoiste, mos të jetë tolerant, as të jetë arrogant. Andaj ai cili ha pasurinë e jetimit me të drejtë, ai cili në vlerëson jetimin, pra ai nënshmon dhe nuk jep, të tillin e pret një dënim i madh te Allahu azza wa jall, dhe se tillin me këtë këto cilësi, pra cilësohet me cilësive të hipokritëve, Allahu na ruaj. Andaj Allahu ka thënë vetëm dhe ka thënë innal ladhina yakuluna amwal al-yatama dhulman inma yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sayra. Ata të cilët e hawan pasurinë e jetimit me pa të drejtë. Me pa drejtësi, inma yakuluna fi butunihim nara. Këta realitet kanë hungur, pra vetëm zjarr në barqë të tyre, edhe këta i pret një dënim me zjarr në xhenem nesër për Allahu subhanahu wa taala. Andaj cilësia e besimtarit është që i ndihmon të tjerëve, i ndihmon të varfërve, dhe kjo fe na ruan edhe raportet mes veti, raportet ndërshoqërore. Për ta thyer pejgamberi sa ka thënë la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Nuk e ka plotësuar askush imanin, besimin për juve si duhet, derisa t'ia dojë vëllau të vet atë që e don për veten e tij. Bile bile ka ardhur në transmetim që ka transmetuar Tabarani, se edhe ka thënë se xhinxhiri i transmetimit është hasan, ka thënë pejgamberi sallam ma amana bi rajulun, thot nuk bëm vaki, apo nuk më ka besu mu që është duhet shpallën tem, mesazhin tem, njeriu i cili pra ngopet edhe e din që në atë momente kushia e tij është zbrazur edhe ai nuk mërzitet fare. Ky realisht, thot pejgamberi, nuk e ka kuptuar drejt Islamin, nuk e ka kuptuar drejt pra misionin e ardhes së pejgamberit alayhi salatu wasalam, dhe nuk e ka kuptuar drejt cilësinë e kësaj feje. Andaj prej cilësive të hipokritëve është sa ata le që nuk bojnë bamirësi, janë koprac, por nxisin të tjerët mos më bëj bamirësi, edhe pastaj përqeshin ajo që ka më keqja besimtarët të cilët janë pra me kushte të vështira, mirë po mundohen që me atë kaçik që kanë, me atë mundi që kanë, me atë pasuri që ka dhënë Allahu azza wajal, pra me bëj bamirësi qoftë edhe vetëm me një vetë. Pra këta tallen me ta. Edhe kjo është pjesë cilësive të rrezikshme të atyre që bëjnë shefasim. Dhe për cilësive që i ka thënë Allahu azza wajal në këtë surë është sa ata pra e refuzojnë jetimin edhe sillen keq me jetimin. Dhe ata që bëjnë kështu në këtë formë, këtë mënyrë, që abuzojnë me patë të drejtë me pasurinë e jetimit dhe mendojnë se jetimi s'ka bab, ata kanë harruar realisht që ka një Zot ky jetim dhe që Allahu azza wa jalla nuk e lën rahmetin e tyre,
por që këta e kesh përdoren këtë çështjen e dunja, edhe në botën tjetër do të dënohen dhëmshëm nga Allahu Azza wa Jall. Andaj besimtari musliman duhet më largu nga këto cilësi, të cilat janë cilësitë hipokritëve, dhe nuk duhet të jetë muslimani egoist, nuk duhet të jetë mos tolerant, edhe nuk duhet të jetë arrogant, por duhet të jetë i thjesht, duhet të jetë i butë, edhe duhet të gjindë vëllezërit e tjerë të cilët kanë nevojë me janë gjitë dorën edhe mund kujdes për ta. Gjithashtu kanë thënë dietarët, nga kjo sure mësojmë se mos dhënia atyre që kanë nevojë është shenja e hipokritëve, ndërsa ai që nuk jep nevojtarëve për muslimanëve nuk është nga ata. Pra, besimtari musliman e pason rrugën e besimtarëve devotshëm. Për atë arsye, ka thënë Allahu xhelal, për atyre që e kundërshtojnë sunetin e pejgamberit selam, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Edhe e zgjedh rrugën, jo rrugë që kanë besimtarët. Cila duhet të jetë rruga e besimtarëve? E Abu Bekrit, e Omerit, rruga e drejtësisë, rruga e bamirësisë, rruga e afrimitetit, rruga e mospërçarjes. Nëse ai këto i bën kundërta, Allah thot wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Ai lakon edhe nuk e pason rrugën e drejtë që e pasojnë besimtarët. Allah thot nuwallihi ma tawalla, e lojmë na. Po do ne kështu me jetu, po do në këtë formë me jesë përpara, ne të vazhdoje. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Ose al masira. Thot Allahu, e lojmë ato që e lyp edhe që e zgjedh, por do në ditën e gjykimit wa nuslihi jahannam, do ta hedhin me zjarm, ose al masira, sa përfundimi i keq është, Allah na ruaj. Pra besimtari musliman i jep besimtarëve vet, vëllezërët vet pra përparësi. Siç dihet në një rast prej luftave të muslimanëve, pra plegosje të mëdha në mes muslimanëve, dhe normalisht kishte pak ujë, edhe secili prej besimtarëve musliman kur i jepte mundësia me pi ujë, thoshte vllai jem, pra ka nevojë më shumë se unë, derisa vllavi jem ka më shumë se unë nevojë për këtë çështje, por derisa besimtarët musliman erdhi domthon kjo çështje, derisa u kthy tek personi i parë. Prej mësimeve është pejgamberi sa më ka thënë, kush nuk interesohet për çështjet e besimtarëve, nuk është nga ata. Normal, çelësia e besimtarit është që mu interesu për kujshin e vet, për vllavin e vet. Mirë po, nëse nuk interesohet për kujshin e vet edhe për vllavin e vet, normalisht që kjo nuk është cilësi e besimtarit të sinqert. Nga se që shta pejgamberi selam në hadithin që ka transmetuar Tabarani, dhe ka thënë që zinxhiri i hadithit është hasan i mirë, ka thënë ma amana bi, nuk ka besu në drejt në mesazhin tem që kam ardhur unë me te. Kush është ai? Kush për kuna kam thënë pejgamberi selam? Ai i cili ngopet edhe në atë moment e din që kujshia vet është barkëzbrazur dhe ka nevojë sikur sa ai me ushqy veten edhe familjen e vet. E ky person, thot pejgamberi selam, nuk e ka kuptuar drejt mesazhin tem, nuk e ka kuptuar drejt sunetin tem me të cilin ka dërguar mua Allahu subhanahu wa taala. Dhe dietarët kanë thënë disa se gjëja më e mirë që ti bën për Allahun azza wa jall është ajo vepër e cila domthon fshehet edhe nuk e din askush për Allahun azza wa jall, pos Allahu azza wa jall. Andaj besimtari musliman çdo vepër që e bën duhet me bëu për hir të Allahut azza wa jall edhe më u largu nga syfacia. Edhe në kohën e sotit normalisht që zakonisht pasanikët po kërkojnë foto, kur bëhet foto atë sa është e nevojshme, e jo të teprohet domthon për çdo vepër që bëhet, foto të teprohet, të kalohet edhe të nëshmohet i varfri. Pra, ai i cili e fal, ai i cili jep bamirësi ose bën çdo vepër për hir të Allahut azza wa jall, i tilli pra ka më qenë më afër suksesit edhe ka më thërisë me cilësitë e besimtarëve. Për atë arsye ka thënë Fudali ibn Iyadi, o ju të cilët po bëni syfatsi, o ju që se keni ndërmend me i bo punë për Allah, pra mos u lodhni më mirë hiç fare, mos bëni hiç punë, sepse leçës do t'ju bojnë këto punë dobi për Allahut, por do të dënoheni para Zotit pse i keni bo për njerëz, për krijesa, edhe si keni bo këto punë për hir të Allahut subhanahu wa taala. Andaj gjurmt pra e veprave të mira mbesin edhe pas vdekjes, sidomos njeriu nëse i ka bë për hir të Allahut azza wa jall. Andaj besimtari musliman i bën krejt punë për Allahun azza wa jall, edhe e lut Zotin xhelle wala, pra që ta ruaj nga syfasia. Për të arsye, kjo fe nuk është vetëm një manifestimi i ritualeve, të cilat domthon nuk mjaftojnë nëse nuk burojnë nga sinqeriteti, për shkak se ato vepra që bëhen me sinqeritet lajnë gjurmë në zemrën e muslimanit domosdo, dhe besimi
Në ditën e llogarisë nuk është vetëm fjalë që thuhet me gjuhë, por një ndryshim që e shtyn zemrën me bamirësinë ndaj vëllezërve të tyre, edhe e shtyn zemrën me mendu që ajo zemra po e ka një Allah që e përcjell dhe e ka një Zot i cili e din të fshehtën, e ka një Zot që e din se çka fshehin çepallat e tyre, edhe e ka një Zot që e din se çka fshehin zemrat e njerëzve. Ky Zoti jon, ky është Allahu Azza wa Jall që atij nuk i fshihet asgjë. Andaj nga njëherë më mirë është një punë më pak të më u bë, edhe më u bë me sinqeritet se do ta gjejmë për Allahun Azza wa Jall, se sa më u bë shumë vepra edhe shumë punë, edhe ato leçi nuk i gjejmë për Allahun Azza wa Jall, por që do të dënohemi për ato Allahin e ruajt. Për arsye ka thënë Sha'rawi rahimahullah, nëse e sheh një të varfër në vendet e muslimanëve, dije se atje në mesin e tyre është një i pasur që e ka ngrinë pasurinë e tij. Pse e ka përmend Sha'rawi këto? E ka përmend për shkak se nëse e shef një të varfër dihet që ka hëngur pasinë të varfër pa drejtë, ose ka marrë me dhunë, ose e dyta e ka marrë përmes ndonjë lloji tatimit, ose e treta nuk e ka dhënë sadakon, edhe zakatin, nga se zakati është e drejtë e të varfrit tek i pasuri. Për të arsye, Allahu Azza wa Jall kur i ka përmend rënd cilësitë e dy fytyrshëve, don ka cek sjella e keqe me hetimin, lënia e namazit, syfacia, kooperacia në pasuri, janë shenja që aludojnë se filani nuk është i sinqert në fjalët e tij. Andaj nëse besimtari vesh diçka nga këto cilësi, çurtimi mbie mbi të pavarësisht nga lloji i përmendur dhe nga mallësia e syfacisë që mund të jetë. Për atë arsye Allahu Azza wa Jall pra ka thënë në surën An-Nisa, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa yukhadi'uhum wa idha qamu lis-salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Kur ata ngrihen për namaz, ata quhen me fal namazin me përtaci, vetëm për të dukur para njerëzve, dhe se Allahun e përmendin shumë pak kur janë vetëm kurse para njerëzve shminkohen dhe bëhen që kishte pa përmendin Zoti xhelalu ala. Për atë arsye Allahu thot apet, wala yunfiquna illa wa hum karihun, dhe nuk shpenzojnë nga pasuria vetëse në mënyrë të përbuzus, pra në mënyrë përbuzëse. Pra nëse dikush ja çon një jetim apo një fukara që t'i lip ndihmë, ai tregohet arrogant, ai nervozohet, edhe në farforme e nënshmon fukaran, edhe në farforme thotë se kush ka dërguar te unë, nga se unë nuk jam për atyre që jap pa bamirësi Allahun e ruajt. Gjithashtu kanë thënë ulemaja, principi me kësaj sure është besimin e ditën e gjykimit është inkurajuesi më i madh për muslimanin që të kryej vepra të mira. Kurse ai që e përgjigjëstron ditën e gjykimit, pra ai automatikisht vetes e ka mbyll portat e mirësisë, edhe portat e kryerjes së veprave të mira. Na pse falemi? Pse agjerojmë? Nga se e dim që në ditë kemi medal për Allahut Azza wa Jall. E dim që është një ditë e llogarisë. E dim që kemi medal për Allahut dhe Allahu ka më na llogarit për këto punë të mira, edhe ka më na shpërbly. Për atë arsye na çka bëjmë? Inkurajohemi përmes besimit në ditën e ringjalljes, duke inkurajohemi me kry vepra të mira. Pse? Se e dim që kemi një Zot që na shpërblen, edhe ne ka premtuar që kur dalmi para tij me këto punë të mira, ai ka më lavon xhenetin pra Allahu subhanahu wa taala. Pra besimin e ditën e ringjalljes na stimulon edhe nxit zemrën që gjithmonë me qenë aktive, e mos me qenë dembele edhe përtace, e ngrit zemrën me qenë nivelin më të lartë, edhe ngrit zemrën që me qenë prej elitave të zgjedhura të Allahut Azza wa Jall. Dhe kur zemra e muslimanit e arrin këtë nivel, e arrin këtë kapacitet, e arrin këtë grad, pastar e shohim që kjo zemër gjithmonë është zemërgjere. Gjithmonë është fleksibile, edhe nuk është e ngurtë. Pavarësisht që njerëzit munden me i bë sherr dëm, ajo zemër prapë domthonë është në gjendje me fal, është prapë në gjendje me bë mirë. Pavarësisht sprova që i ka, prapë bë mirë edhe nuk i ndal pra bamirësinë ose mirësi tjera. Sa njeri na i njohmi që kanë shumë sprova në familje, që kanë shumë sprova në jetën e tyre. Mirë po, ajo kur zvrehet në fytyrën e tyre. Gjithmonë ata i shohmi me apetit. Gjithmonë ata i shohmi aktiv. Gjithmonë ata i shohmi duke fol për projekte. Gjithmonë i shohmi ata duke nxit për të mirë popullin, njerëzit, shoqërinë. Pavarësisht provave që i kanë në familjet ose në jetët e tyre të përditshme. Ky është muslimani. Kush ka qenë njëri më i sprovuar se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Prej umetit të tij s'ka qenë kurkush. Mirë po pejgamberi sallallahu gjithmonë ka qenë njëri aktiv, gjithmonë ka qenë njëri fleksibil, ka qenë njëri i dashur, ka qenë njëri buzëqeshur, e kanë mbulu problemet, por s'kalon me ndiku që këto probleme me largu atë nga kjo rrugë drejt, nga kjo rrugë bekume. S'ka të lu pejgamberi sallallahu që këto probleme me ndiku edhe mos sjell keq me njerëzin në xhami, keq mos sjell me njerëzin në rrugë. Ai s'ka faj ty në rrugë që ti ke probleme me gruën. Ai në xhami s'ka faj ty që ke probleme me vladin. Ai s'ka faj që ke probleme me shefin punë. Andaj këto janë probleme që na rrethojnë neve. Edhe nuk guxojnë këto probleme
me na ndryshu neve personalitetin edhe me na ndryshu virtytin tonë që na ka dhëruar me te Allahu Azza wa Jall me qenë zemërgjer. Andaj zemërgjësia është një diçka që nuk blehet me parë. As nuk vjen zemërgjësia për një natë. Zemra është një element kyç. Nëse është e shëndosh kjo zemër, këtë tjerat aktivitetet shfaqen jashtë. Për atë arsye, pejgamberi më ka thënë, në trupin e njeriu është një copë mishi e ngjyzur, nëse ajo është në rregull, këtë trupi është në rregull. Nëse ajo s'është në rregull, edhe ajo trupi s'është në rregull. Dhe ka thënë Allahu, illa man atallaha biqalbin salim. Përpos ai i cili vjen me zemër të pastër para Zotit, të pastër nga xhelozia për vllavin e vet, të pastër nga xhelozia për kolegun e vet, të pastër nga xhelozia për katëndarën e vet. I ka thënë vëlla Allahu këtë urtësi, i ka thënë vëlla Zoti dije, i ka thënë Zoti e lan për punë, për bamirësi. Le vëlla të punojë njëri. Po ty s'unë s'jam, po çka më të bëu vëlla? Ty Allahu ta ka dhënë derë tjetër, këtini derë tjetër. Andaj përderisa na nuk i perceptojmë këtë punë, këtë formë, këtë mënyrë, e kemi problem me ecë përpara edhe e kemi problem me kuptuar realitetin e kësaj feje. Për atë arsye shpeshherë bëmi imazh negativ i kësaj feje tek të tjerët. Vend se të jemi na imazh pozitiv. Kur kush nuk është për probleme, kur kush nuk shton pa i bë dikush zullum, mirë po jo ky zullum me shty me prish zemrën e njeriu edhe me prish imazhin e vet. Nuk bën kështu. Sa zullumi ka bëu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pasha Allahun, unë e kam bëu 30 vjet i kam bëu. Edhe zullum që ka bëu pejgamberit mos më ka bëu as 1%. Tash unë, dikush më ka bëu zullum, më ka bëu kurth, këto është normale në jetë. E tash unë më prish imazhin, më ofendu, mos më marrë aktivitete mundal, për çka? Për një tek dikujta, s'kam kjo kështu kafe. Tash pejgamberi sa non xhallar ka pas, mi xhallar. 2 musliman këtë kanë tek pa iman. Edhe zullumi kush e ka bëu? Mi xhavet, Ebu Lehebi, Ebu Jehli. I kanë thonë rëncak, ej mos i bësoni këtine. E tash pejgamberi sa mund dalë të shtëpia me kajt, migjas po për krah. O vëllazër, kjo dunja është e tillë. Jo gjithkush ta din vlerën. Jo gjithkush din me vlerësu. Jo gjithkush ta kupton drejt qëllimin, dikush as s'un ta kupton, po dikush ta kesh interpreton qëllimin. Andaj, kur ti e din që ai që po të sheh, ai që nuk flen, nuk kotet, nuk lodhet, xhella wala. Çka për të tjerët. Andaj fundit zemrat janë ndurë të Zotit. Ka doja Allahu i rrotullon ato zemra. Edhe ati që po të bën amëniçi sot, nëse Allahu ta bën mik tonë ngusht, ai sabër. Ne na mbetet me punu, me përcjell, mirësinë, hajrin. Pikajt vjen suksesi, as pi mua as pi ty. Vjen pi Allahut azza wa jall. Andaj, kush na shtyn neve gjithë këto mi bë? Na shtyn se na besojmë se pi imanit është muslimani me besu në ringjallje. Kena me deg, kena me dalë për varrezave, edhe kena me dalë për Allahut azza wa jall, para madhërisë së tij, edhe me llogarisë se kush ka bëu dhe çka ka vepruar. Kjo na stimulon neve me përvjell krat edhe me punu edhe me dosht punën edhe islamin edhe davetin në këtë fetë bukur. Andaj, mos u ndalni, pavarësisht fjalëve, pavarësisht peripetive, pavarësisht kurthave, puçive të ndryshme, s'dalet muslimani, kur s'dalet. Ne deri mbyllur knej e qel tjetrën, një knej e qel vlla tjetrën. Andaj, wa ardullahi wasi'a, inma yuwaffa as-sabiruna ajrun bighayri hisab. Allahu ka thonë, toka Allahut është e gjerë, s'po pranojnë këtu, pranosh që s'po pranojnë këtu ku je. Hez vlla toka është e gjerë e Zotit. Allah thot inma yuwaffa as-sabiruna ajrun bighayri hisab. Me të vërtetë sabërlive i dhuroj shpërblim pa caktim. Veç ai e din sa shpërblim i madh vjen për sabërlinë që ka bu sabër për me përhap këtë fe dhe këtë dinë të bukur dhe këtë mirësi të hajrit. Andaj pa sabër sa rrin sukseset. Për arsye ka thënë ulemaja, pra bi sabri wal yaqin tanalu al-imamatu fi ad-din. Ka thënë Ibn Taymija një pyetje me sabër edhe bindje arrihet imamullaku dhe burruria në fe. Çy sabër? Sabër për ma përcjell këtë mesazh s'është lehtë. Ai të fol keq, ki kështu, ki shpiv, ki kurth. Kush i ka ndorë këtë zemrat e njerëzve? Allahu azza wa jall. A mujti me të bëhet atë diçka keq, pas para shku Zoti, jo ty be kurr jo. Kur ke njerëz më mbledh bash, njerëz të gjenën, krejtë mbledh, çon kum. Me të bëni sharr, pasha Allahun që është një. Ato që ka shkruajt Allahu ka me të ndodh. Këtë më çu më bu keq. Se ka shkruaj Zoti, zel kush që ndryshon këtë çështje. Ma yubaddalu al-qawl ladai. Hiç ka shans. Allah thot, më ndryshua ajo që e kam shkruar kështu. Andaj këto gjëra janë caktuar me neve vetëm na mbetet me ecë përpara edhe mos më ndal. Andaj muslimani i devotshëm e kupton drejt këtë mesazh se një diell mbyllet
i qelë Zotit deri në tjetër. Por ai kur nuk ndalet duke përhap këtë mesazh kësaj feje të bukur, duke përhap fen Allahut Azza wa Jall. Edhe krejt shtytësi i kësaj është se ai beson në ditën e ringjalljes. Pasha Allahun, të ndëruara xhuruse, me besu edhe hoxhallart ditën e ringjalljes drejt. Jo që s'besojnë, se është për kushteve të imanit besimit. Me besu ditën e gjykimit, ditën e ringjalljes, edhe hoxhallart si duhet, s'kishin me bo padresi. Edhe qatë rrugë që e marin imama, profesora, medreze, ku të qofshin, e marin me frikë. Çka kom i thonë në Zotit që i mund këtë pore? Çka? Aja kom dhonë hy hakon i zmetin? Edhe nuk bojnë padresi me një tjetrin. Me bo hoxhallar me besu kështu drejt, ditën e ringjalljes, që duhet, s'kishin me ndodhë gjithë të përqarje në mesin tonë. Gjithë të hallakama, përse në pa lidhje. Wallahi për ego është edhe për pasa për që shka ku zheq. Ty ben e pas që në derë dinin, fejnë Allahut Azza wa Jall. Këto do të shofni. Për atë arsye, Imam Shafiu ka thonë, da'il ayyamu taf'al ma tasha'u, wa tib nafsan idha hakama al-qada'u. Poezi Imam Shafiu, është e gatë. Thotë Imam Shafiu, çdo problemi, çdo kurthë që ta bën njerëz do shpifje, hesht. Çka më bë me hesht, ç'është marrë me hesht, tonë ato shpifja. Thot dail ayamu tafal ma tash. Le kohën ta bojnë vetë, normal me saktimin e Zotit. Le kohën tese koha. Wa tib nafsan idha hakama al-qada. Nas edhe kënaqur me ato që ta ka shkruar Zoti. Pse me kalimin e kohës vet njerëzit e marrin vesh se çfarë drejtë është ai. Se çfarë iblisi është edhe çka të ka buaj. Ti mos fol, rrye gjuhën. Allahu e çet në shesh se kush është ai në realitet që të ka bodon. Andaj ti a keni Zot? Po. I kujtosh as kush është ai njeri që të ka bodon? A ka i njëtin Zotë si kur ti po? Le e mërë burë se Allahu Azza i qëron hesapën dhe to. Ama ti kur kështu, kur je e vljoh i Zotit. Për arsye ka thonë Allahu Azza në hadith kusi, men aada li waliyan faqad adantu bil harb. Kush mangus një kull temin, qëtu në hoxhallar pleq, një e vljoh temin, faqad adantu bil harb. Ati kum shpall luft. Kush po shpall luft? Allahu Azza wa Jall, la ilaha illa Allah. Ku ki mëna me shku nëse Allahu shpall luft? Po jo ai s'është e vljoh Zot. Ti se dim kur kush. Pra të arsye Allahu ka thonë wala tuzakku anfusakum wa a'lamu biman ittaqa. Mos jepni teskije vetit. Me thonë se unë jam më i mirë se filani, ka se Allahu thotë unë e di se kush është për ju më i devotshëm. Andaj ti mos thirr që je më i devotshëm. Allahu Azza wa Jall, atij i takon kjo punë. Na mundemi me na pëlqy vetja, me mashtru veten, mirë po asasi me mashtru Allahun xhalla wala që ai din çdo gjë subhanahu wa taala. Pra dita e gjykimit, besimin e ditën e gjykimit të ngjalljes na inkuron neve që me bëu punë të mira edhe mos mundal pavarësisht sprovave edhe peripetive gjatë këtyre çështjeve. Dhe ai cili e përkushton ditën e rigjykimit, ai domthon i ka mbyllë vetes këtë dytë e hajrit, edhe ai nuk mendon ndryshe vetëm si me kënaqsh barkun e tij, si me kënaqsh mendjen e tij, si me kënaqsh nefsin e tij edhe epshin e tij. I tillë domthon nuk mendon për këto gjëra madhore. Gjithashtu ka thonë ulemaja, duhet më rikujtu vetes vazhdimisht takimin me Zotin xhela wala. Nga se ky është shtytësi më i madh që atë me e shty me kry punë të mira pa enda. Andaj ai i cili lodhet mëngjes dhe mbrëmje me bë mirë, duke ju ka qel dera, vëlla me bë bamirësi, është aktivist, i besoj njerëzit, ja bën Allahu personalitetin i dashur në zemrat e njerëzve, ja për njerëz me miliona edhe kanë besim to. Pse Allahu ja ka qel këtë rrugë. Dikuj ja ka qelë Zotin namaznate, falet, bën dua për muslimanët. Ja shohin hajrin duave ti muslimanët. Dikuj ja ka qelë Allahu Azza wa Jall derën nda vet, shkrime, dikuj përkthime, dikuj ligjërata. Krejve ja ka qelë Zoti kanë derë. Andaj mos mundohemi na me marr këto derët për veti. Pse ti se ki këto, a unë më ja bosh atë jo. Secilit pra ja ka qelë Zoti kanë derë begatis. Andaj ti të bëhemi bashk një grusht edhe secili ti mbulojmë zbratësirat. Edhe secili ti mbulojmë metet e një tjetër, nga se kur jemi grusht bashk, pra kemi hajër dhe mirësi. Pra ta Allahu xhel tha, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Dhe Allahu thot, mos u përçani, mos u doni grupe. Fatafshalu, keni bubot copa, wa tadhhabu rihukum, edhe kam ju shku personaliteti juaj, era juaj, s'keni më peshë njerëzit, edhe nëse jeni plot. Wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha sabirin. Bani sabër me një tjetrin, bani sabër. Durojani të metën këtine, nga se Allahu është me ata që bëjnë sabër. Andaj, besimtari musliman e din që një ditë ka më taku me Zotin e vet. E din që Allahu ka më pyeta a ki fal namazin. Pse se ki fal namazin si duhet? Pse se ki fal namazin heq Allahu na rujt? Dhe këto gjëra ata e shtyn me fol. Për atë arsye,
muslimani gjithmonë kur e rëndon dikush i bën kurtha kështu më radh thot kam një Zot që më sheh, kam një Zot që më ruan edhe kam një Zot që shpresoj të takoj një ditë. Dhe këtë këto gjëra e kam një Zot që me bindje plot ai ka më shpërblir për të gjëra. Gjithashtu ka thonë ulemoja, detyrimi madhor karshjetimit dhe lypsit kamnor e drejtë atyre doon kuptimore dhe fizike. Bashkia Islame, o fjala Bashkia Islame po flet për xhamatin përgjithësi, pra e ka prej detyrave islame që të kujdeset për të varfrit, të kujdeset për jetimet dhe skamnorët. Dhe normalisht tash ju përhap shumë, domethënë njerëz që mirë me kësi aktivitete, por institucioni domethënë ku mësohet mësim besimi, ku lexohet Kurani, siç është edhe medrezja, zakonisht këto institucione duhet të frekuentohet më së shumti zakati dhe vitrat, nga se domthon është aty vendi ku mësohet pastërtia, edukata, islami, edhe kështu me radhë. Normalisht nëse ke ndonjë të varfër familje, je për pasi të varfrit, por nuk ka nevojë me dërguar për lloj shoqata apo diku tjetër, por vendin e ka në vendin ku mësohet fjala e Zotit, pra medreseja, siç është në Lugin dhe Preshevë. Andaj muslimani din me i dhon përpasi prioriteteve dhe normalisht kujdeset për jetimin, nga se kujdesa për jetimin pra është çështje me vlerë dhe madhore në fenë e Allahut azza wa jall. Bile pejgamberi sa ka treguar që do të jetë afër me të ditën e gjykimit ai i cili kujdeset për jetimin edhe nuk ja ke shpërdorur pasurinë e tij, por kujdeset derisa të hyjë moshë madhore apo derisa të vendisohet. Gjithashtu duhet muslimani me i dhon përpasi të dobëve, nga se drejta atyre është doon madhështore në shoqërinë islame. Për atë arsye Allahu azza wa jall pra në surën Ad-Duha tha, prandaj mos e shtyp jetimin, pra edhe lypsin, edhe mos e shty atë me ashpërsi, me nënshmim edhe kështu me radhë. Pra besimtari musliman sillet me bamirësi, edhe sillet me edukat edhe ndaj atyre shtesave të cilët janë të ulta, të cilët janë ndoshta edhe pa prindër, shtesa të cilët kanë nevojë, pra sillet me ata me modesti. I tillë ka qenë sallallahu alaihi wasallam, ka qenë modest, ka ngrënë ushqim me të varfrit, ka ngrënë ushqim me të pasurit, edhe kështu me radhë, pra nuk ka bë dallim në tek shtesat e njerëzve, por dallimi ku ka bë, i ka thonë pasunikëve që me ia dhon pra zakatin të varfërve. Për të arsye Abu Bekri ku u halife, njëra prej halifëve tha, pasha Allahun nuk do ta vazhdoj pra xhilafetin tem derisa ta realizoj pra t'ja marr hakun e të varfërve tek të pasurit, nga se pasuria që është e i varfri te i pasuri është hak i varfrit, edhe atë ja jep me bamirësi ose ja jep me zor pra pasanikim. Gjithashtu Allahu azza wa jall atë rek vërejtjen atyre që vonojnë namazin nga koha përkatëse. Dhe si qëndron puna me ata të cilët nuk e fal namazin fare. Allahu tha inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Namazi është për muslimanin në kohë dhe periudhë të caktuara. Mirë po, tha fawailul lil musallin. Mirë për ata që falen dhe janë të pakujdesshëm ndaj namazit të tyre. O fjala për ata të cilët zakonisht 5 minutën e fundit e lojnë me fal vesh farzin ose e lojnë me kalu koha, pastaj e fal namazin e dhunojit. Për këtë Allahu ka kërcënuar dënim. E çka mbetet për ata që si bën sejdë kur Allahu na ruajt. Gjithashtu, besimtari ka obligim të fal namazin në kohën e caktuar, duke u bindur urdhit të Allahut azza wa jall, dhe nuk duhet domosdoshmë me qenë kujdesën në kësaj, por falja e namazit pra duhet me lënë në kryelistë, edhe duhet me bëu prioritet kryesor të jetës sonë. Mos më dhon përparësi as gruaja respektit burrit shumëral para namazit, para Zotit xhelavala, as mos më dhon respekt dhe përparësi as kujt përderisa nuk e kryjm amanetin, nga se ka thënë Allahu azza wa jall la ta'ata fi makhluqin li ma'siyati al-khaliq, nuk ka në shtrim respekt në krijesën duke i bërë pra gjuna Allahut subhanahu wa taala. Falem me namazin me xhamat pra me lejen e Zotit pra është prazmonia kryesore kundër hipokrizisë. Për atë arsye ka thënë pejgamberi alayhis salam, ai që i fal 40 namaze me xhamat, duke zënë tekbirin fillestar, i shkruhen 2 siguri, lirime. E para është lirimi nga zjarri me xhenemit, do të jetë i sigurt se Allah do ta mbrojë nga zjarri me xhenemit, edhe lirimi nga syfacia, Allahu do ta mbrojë nga syfacia sa të jetë këtë jetë. Pra ai i cili e fal namazin 40 namaze i fal me xhamat, duke zënë tekbirin fillestar, i shkruhen pra 2 lirime, lirimi nga zjarri me xhenemit dhe lirimi nga hipokrizia syfacia. Allahu do ta ruajë nga zjarri me xhenemit, edhe do ta ruajë nga hipokrizia. Dhe 2 namazet dalluese, ka thënë pejgamberi janë të rron për nafikut, namazi i sabahut edhe namazi i yatsis. Andaj këto 2 namaze mos i lën, nga sa janë prazmore për besimtarin, pra nga syfacia dhe nga hipokrizia, edhe nga lirimi nga xhenemi. Andaj besimtari musliman është kujdesshëm ndaj namazit të tij, edhe namazi vetë është prioriteti kryesor dhe parësor në jetën e tij. Gjithashtu besimtari duhet të qenë i sinqert me Allahun azza wa jall, nga se feja jonë është, domthonë nuk është fe e shfaqjeve të ceremonive të ndryshme, por është fe e praktikës, edhe fe e namazit, edhe fe e nënshtrimit ndaj Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu ka thënë ulemoja,
kur një shoqëri gjendja arrin deri tek privimi i nevojtarëve nga dhuratat, lëmoshat që nuk i lën keq dhuruesit, atëherë ata janë vënë karshi kërcënimi me dënim. Andaj nëse një shoqëri është ngrit shumë, kurse tjetra është për toke, edhe atyre që ngrit me pasuri, me pushtet, e harrojnë shoqërinë që është për toke, të tillët pra se këtë shoqëri e presh në dënimi i Allahut azza wa xal, edhe këtë shoqëri e kaplon hidhrimi i Zotit xhelalu ala. Dhe nëse nuk përmeson kjo shoqëri me u kujdes për të varfrit edhe me u interesu për ta, pra këta janë të rrezikuar nga dënimi i Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu kanë thënë ulemaja, besimtari musliman duhet me u bë mirë njerëzve, duke u dhënë pra ata që kanë nevojë, veçanërisht gjërat që të cilat janë barzakon që njerëzit t'i japin të varfërve, si gjërat ushqimore dhe kështu me radhë. Edhe për fund ligjëratën e sotme, pastaj vazhdojmë pjesën e tretë kësaj sure nga me dobi ligjëratën ditën tjetër, së fyr. Si me fut këtë sure të shkurt në praktik në jetën tonë përditshme. Pra duhet me këngul besimtari pa rreshtur në realizimin e sinqeritetit me Zotin e vet, shtimin e besimit dhe forcimin e besimit pra në ditën e llogarisë, nga se kjo është një nga shkaqet më motivuese që e shtim muslimanin me i shumëfishu veprat e mira edhe me u largu rrënjësisht nga veprat e këqija. Pra kjo sure çish praktikohet shkurt duke e kultivu, duke e shtu besimin në ditën e llogarisë, daljes para Allahut azza wa xal, pra nga se kjo apo ky kultivim e bën besimtarin që me i përvjel krat, me punu mirë non stop, edhe e bën ato që me ndal, edhe me thonë që do të largona rrënjësisht dhe përfundimisht nga mëkatet dhe gjunat. Kurse si me fut praktike sure, edhe mësimet e kësaj sure tek familja, gruaja, shokët, farefisi, kanë thonë lemoja, duhet me ja rikujtu vëllezërve, familjes, rëndësinë e drejtës së jetimit dhe të varfrit, dhe sepse në përmbushjen e kërkesave të tyre gjendet përmirësimi i individëve dhe shoqërisë islame, duke i shtuar kësaj se kjo është nga shkaqet e arritjes së fitores dhe furnizimin nga Allahu subhanahu wa taala, ka sa pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë, do t'ju vi fitoria e Zotit xhallahu ala dhe do të furnizoni pamas nga Allahu azza wa xal përmes të dobëtve tuaj, përmes të varfëve tuaj, pra duke u kujdesur për nevojat e tyre, edhe duke i mbikëqyr ata me ato që kemi mundësi. Andaj, kështu ne ecim përpara, kështu ne e formojmë një shoqëri, që cila shoqëri është kualitet, nga se kjo feje nuk ka nevojë për kuantitet, por kjo feje lyp kualitetin dhe përsosjen e çdo gjëje. Për atë arsye ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Habbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qall." Veprat më të dashura te Allahu ato që janë, domthonë vazhdueshme dhe pak, edhe inna Allah yuhibbu, thot idha amila al-abdu amalan an yatqanahu, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Allahu dëshiron që robi kur ta bëjë një punë ta përsosë atë. Allahu na mëson me përsos punët tona. Zoti xhallahu ala na largof nga çdo punë e keqe, na mëson me respektu të drejtën e jetimit, të drejtën e të varfërve, na mëson me fal namazin ashtu siç duhet dhe na ruaj nga çdo cilësi që shpihen në hipokrizi dhe në pabesim. Deri në takimin e ardhshëm, së fytyrë në ardhshëm, Zoti ju pranon agjërimin, ju dëshiroj syfër të këndshëm, agjerim të lehtë dhe të pranuar. Zoti di më së miri, alhamdulillahi rabbil alamin.